Kryetari i Aleancës Partnerinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka deklaruar se Kosova ka një mundësi reale për të anëtarësuar drejtpërdrejt në NATO, pa kaluar nëpër proceset tradicionale të gjata dhe të ndërlikuara si Partneriteti për Paqe. Haradinaj shpjegoi se ushtria e Kosovës është ndërtuar mbi një bazë 10 vjeçare amerikane, i njohur si procesi transformimit të FSK-së në forcë armatosura të Kosovës, duke mbështetur tërësisht në planifikimin, doktrinën dhe mbështetjen e NATO-s. Asnjë trashëgimi të lindjes nuk e kemi, asnjë doktrinë, asnjë dokument, as rregullore të lindjes. Piknisja jon kryesisht është NATO. Nuk ka logjik. Kosova me ndjek vendet e lindjes që kanë pas ushtri të lindjes doktrina të komunizmit, ka thënë Haradinaj. Sipas Haradinajt, kushtet dhe baza për anëtarësimin e Kosovës në NATO ekzistojnë, duke kërkuar vetëm vullnetin dhe dakordimin politik. Ai theksoi rëndësinë e një plani të ri që përfshin aspektet politike, ushtarake dhe ekonomike, përveç planit 10 vjeçar. Duhet një plan i ri i cili është politik, ushtarak dhe ekonomik që të plotësoj pjesën e mbetur të kryer të planit për të parë dhe të mundësoj anëtarësimin e menjëhershëm të Kosovës, ka shtuar Haradinaj. Në pjesën politike ai përmendi dhe obligimet që Kosova duhet të marrë përsipër për dialogun dhe fëqinjësinë e mirë, duke cilësuar atë si një kusht thelbësor për pranimin në NATO. Te kjo pjesë politike, një prej atyre, me heq bllokadën për Kosovën, është edhe pjesa obligimeve të dialogut. E fëqinjësisë së mirë është kusht ajo. Ka terren Kosova, ka mundësi Kosova, tha ai.